Gjithë akuzat që thua ti dhe influencë rusa e tjere e tjere, mirë është që të shofësh gjithmonë nga vetja jote, sepse ky popull nuk është aq budala dhe nuk është aq ignorant, sa kur Amerika të thot influencë ruse në Shqipëri. Kur thonë ti zotni e non grata, dhe kur shpallë Amerika non grata, nuk shpallë thjesht për korrupsion, po shpallë për ca gjëra tjera. Dhe kur të gjithë indicjat, në veprimet që ti ke bërë, të shpijen drejt lidhje ruse në Shqipëri, drejt lidhje ruse që nga kjo moment vazhdojnë të them qartë, pastër dhe bukur. Për sa kohë që opozitën do të drejtojnë këta dy persona, ata do të marrin qafë dhe do të pengojnë çdo iniciativë tjetër e cila tenton të bëjë oponencë antiqeveritare, sepse kjo oponencë antiqeveritare që do të bëjë kushdo që do ta bëjë. S'ka përcjell asnjë ndryshim. Nuk mund të thjellë për sa kohë që gjithmonë në tribunë do të dalë Sali Berisha, Ilir Meta. Faleminderit. Kjo është kaq e thjeshtë. Faleminderit. Do jesh prezent në protest. Po normal, kam përshtypjen ndoka do e presi ditën që të drejtohet. Po jam amerikan, nuk jam rus. Unë jam amerikan, këtë duhet kuptoj. Unë jam amerikan dhe për sa kohë që Amerika më thotë. Je shqiptar apo amerikan? Amerikan. Okej, mirë. Po normal, më shqiptar apo amerikan? Dhe sa kohë që Amerika më thot, e kuptoj vendin, jam shumë qartë. Do t'i përjashtoj, edhe sikur të kenë drejt në Zotit. Ndoka do jesh sot në protest? Në protest sot do të jem patjetër në protest. Okej. Në çfarë do jetë drejtat e nga deputetët? Për faktin që shkelet një drejtë elementare jetës parlamentare, nuk është lehtë. Kemi një protestues dhe një person që nuk do jetë në protest. Shumë faleminderit. Jo, po e ka shkruar për ministrin Spak. Është një afër para teje. Po datën. Datën. Kam dëshirë, kur ta shpallë, kam dëshirë të jem me unë në. Do jesh në studio. Ditën që ai do ta thotë arsye pse e ka çuar Ramën Spak, do të thotë në studio. Ja, na the, na the do na e thuash një ditë në program. Meçë na the do na e thuash në emision. Spak depozituar. Mirë, faleminderit Meçë, faleminderit. Po diskutim se çfarë mund të jepë. Unë thash do ta, u thash e kam. Ky po sa bash shësi. Ka bër pra. Do ta flasim në studio që ta thotë. Ja, pas sa dhan Rama për me. Po pra, po e ka kuptuar sa fort jemi ne. Në skenar. Voj vë çfarë skenar. Faleminderit shumë. Goditja e jetës ti e bën me fshësi. Pashë këta 11 shkurt u bën të rrezikshëm për Ramën, tani përpara kësaj proteste do të kesh ta thoje. Po shkoj, e kupton si s'dove numri. Të çosh kryeministin Spak, s'dove kesh ta thoje. Po ç'është ajo? E kupton me këtë skem që po bëhet me Ramën sot. Kjo po sa dërgohet, sot do më dërgohet, vetëm nga kjo. Atë letrën po shtere ajo. Vetëm nga kjo 2 minuta sot.